Tashim i kthyn studio me kalu te diçka tjetër. Do flasim për një histori shumë troll e të bukur, e cilën do na tregojmë personazhi që e kam të ftuar në studio me shumë kënaqësi. Themi se na ka ardhur Aminës. Amin, faleminderit shumë për kohën që e ke gjetur për shikuesit tonë. Faleminderit juve për thirrje. Një thirrje veçantë, po çuçi një intervistë veçantë, nga që historia jote është shumë e veçantë, edhe që e rroll për të dëgjuar. Të kemi një vajzë shqiptare që pas shumë vitesh e merr vesh priardhjen tonë. Dhe po këto a kemi diskutuar gjatë intervistës. Edhe po nisim me se çysht ka nis dita e sontme. Jemi në fundin e javës, e ka qenë më relax apo jo? Sot kam nis jam qu heret dhe kam pas kursin për gjuhën gjermane, se jam të mësu gjuhën gjermane, masanej kur kam kry mas 2 orë, kam nisë më përgradit për qitim mision. Edhe go arë prit Renicës, direkt e këtu studion tona, po jo? Amin, unë e prezentova paka shumë një profil të enden, ta shë edhe shiku zorë me ditë ma shumë rrëth kësaj historie. Te ke të regu dhe ma herë që babë gjatë tërkohë se kam bajt plisin e vendosën. Po të regona se që shka rrjet krej gjeneza edhe që shë ke marrë vashti priardin të enden. Ti ke jetu në Sanxhaku dhe Nishit, apo jo? Në Sanxhaku, në Novi Pazarit. Po në Novi Pazar atje, ke jetu edhe pasaj ke marrë vashti priardin të enden. Apo na të regon paka shumë historin rrëth kësaj? Po të na pak është problem u flasin që jena shqiptartë. Edhe baba jeme kam buluat pjesën edhe unë s'kam ditë që jam shqiptare edhe eri s'kena shku herën i parin Mitrovicë. Masën e mund ka interesu shumë për kombin shqiptar, për Kosovë, për Shqipni edhe kam nisë mu dhe gju librat. Mu dhe gju kanga shqiptare. Edhe shumë jam afru vetën për kombin shqiptar. Kur ka ndohë ta që baba e me ka tha që jena shqiptaret, une kam nisë edhe për pun për kombin shqiptar në Sanxhak. Kam nisë me postimet për histori cila ka ndohë në Sanxhak që jena asimilune boshnjakt. Edhe shumë rinjet të Sanxhakut ka nisë mu ledzu historinë e vërtet për Sanxhak cili ka ndo para 100 vjetë kur ka njës asimilimi prej shkaut. Nga sërë, ajo periud që ka qenë që djetë për rëndësin historike të saj. Po do thët, aso kohë ka pas edhe më shatuar tjerë tu që e kanë marrë vesh tek më vonë për ju ardhin e tyra? Për qëfar arsye është vënu kjo marrëja vesh e gjenezës juj edhe që jeni shqiptar faktikisht? Ju keni jetu në Serbi pa e ditë që jeni shqiptar? Po se krejt është prej okupimin serbe që në ka asimilu me zorë. Në ka kallë librat, në ka qitë ato, në ka hjek plisin e bardë prej kryt, edhe në ka hjek krejt gjuhën Shqipe prej shkollat, edhe para 100 vjetë kur kanë mytë partizan të që i blytën, asimilimi ka njësë në Sanxhak. Edhe para 100 vjetë kërkush s'ka pas guxim u tha që është shqiptar në Sanxhak. Gjithës e ka qenë kohë e vështirë, ajo periud, të stërgjushën e ke pas shqiptarë, edhe të regona atë momentin tënë se ta ke fillu me o afru me muzikën shqipe, me librat shqip, edhe me të ndjek një farforme që thonë të rejkë gjako, po momentin kërë ke kuptu ta mamë që ka qenë a i reagimi pasaj edhe energjia në mes të familjes? Një natë jena ko që shtu ullë me agjën teme dhe agja ka pas shumë tutë për mu. Se unë edhe maharet ka njësë mu këndu kongat shqipe, mu mësu historin, edhe agja ka pas shumë tut për mu. Se apet jena tu jetu në Serbi dhe okupimin e shkaut është vështir dhe kam pas mundësi edhe mu hinë burg për puna sa i punës. Edhe një natë ka njësë agja e mu folë s'ki nevoj shumë që shtu mu mësu për historin shqiptartë. S'ki nevu me dëgju kongat shqiptartë, se ne s'kena kur gjo me ata. Kur ka plas baba jeme, e ka tha në jena shqiptartë. Atë kujtohet kur baba jonë, për gjyshin tem, e ka mbajt me krenëri plisin një bardhë. Edhe për mu koja, diqka se edhe me haret kam dit që jam shqiptartë, se gjaku të kalzanë, po aja natu ko shumë i rëndiseshme për mu. Se kam pas mundësi mu kalzu krejtve që gjysh jem ka pas plisin e bardhë. Po, Amin, ta shtregona ti ke qenë aso kohë, aso a vjeqa? 15 vjetë. 15 vjeqë.
Edhe për një 15 vjeçare, po shoh edhe tash me emocione, po mua më para mendu se çu kanë qenë ato mendimet e atashme. Ke tu 15 vite pa e ditë edhe s'është fol. Kjo brenda familjes ka qenë është mohu për shkak të frikës, ka qenë sekret për shkak të okupimit atashëm. Ka ardh prej shkave. Cila ka ardh edhe normal se edhe vllavi im masanej kur kam nisur në punën time për komb. Ka pas shumë problem me polici e serbe, se ka nalë në gjdo pjesën e rrugicës, se ka denu pa kur gjë hiq, edhe une kam pas shumë problem në fakultet, se isha, e kam kry dy fakultetën në Beograd, ekonomik dhe teknik, dhe atje kam pas shumë problem me profesorat, me... Se nashta një bëshnjak, na i shkau ka pas nevoj mu mësu 200 faqe, Unë kam pas nevojë më mësu 400-500, pëse së më kanë lanë. Por një ati është më e madhë, cili në podkallzoj që ki nevojë më luftu, jo veç për mu, por edhe për kombin tem. Se së kam pas qef më gjetë mu profesori që si jam tu diqka, si jam tu di diqka. Kam pas qef më ditë ma shumë ti prej profesorit, edhe gjithë isha... me shumë obligimin, mu kry fakultetet, se dy fakultetet e kam mbrojt në njëtë ko. Edhe pak, kam pas vështirë, por apet, e kam fitune. Për vështërsit edhe punën e fakultetit, keme folë edhe në vazhdem. Intervistën, për zhvillojmë gjuhën Shqipe, edhe e ke gogjatë rjatëshme të folëran. Tregona se që kemë sumë fakt, të e di që për një kod gjatë, të vetë se ke qenë jo shumë e... Nuk e një bise dushqe për faktikesh në familja edhe qështë janë njëse me mësu Gjuhën Shqipa? Gjuhën Shqipa kam njësë më mësu mes internetit. Këdal-dalë kam njësë, po edhe asë kam pas vakt më mësu shumë. Për kur kam taku burin herë një pari, e kam njësë më mësu Gjuhën Shqipa konstant, ditë për ditë. Po, të është Amin, ti tregona edhe që atë pjesën e përmanë dhe maheret fështërsi që keni pas prej sabëve në qëndrimin edhe jetesën e juaj atja. Unë e po më dëgju edhe një histori që ti ke refuzu me vesh uniforme në policisë sarpa, nësë s'jam gabem. Po, kur isha në fakultete kam pas një provim për trafikun, si policia e trafikut, dhe kena shku atje gati në stacion e policisë e Serbisë, të tim kena shku... Edhe, jo me mjapë mirat uniformen, po më ka gjuj në ftyrë. Më ka thati... E ka kuptu që ishë shqiptoara? Po, se ata më t'i kanë ditë se unë e gjithë ishën protestat kunder policisë e Serbisë. Edhe më ka gjuj uniformen në ftyrë. Më ka tha veshë, unë e thashë unë e kur së ta veshë që t'uniformen. Se që t'uniforma më ka vra mu dajën teme, edhe më ka vra Kosovën. Masënej, a i ka njësë mu piskat në mu, edhe unë e kam kapat uniformen dhe kam gjuhë në ftyre në tina. Edhe kam dalë prej stacioni e policisë. Kur kam ardhë në fakultetin tem, në tabelën e madhe, kam shënu që shteti Serbisë më ka hjek bursën, se veqë s'kam dashë mu vesh uniformen e policisë e shkive. Policisë sarbe, do të thotë, prej kësaj. Amin, kjo një moment i guzimit tëndë, të e di që një vajzë e rejë, sa vje që keni qenë atë periudë, kur keni marë guzimin që më u balafaqu me policinë sarbe? 21. 21 vjaqë. Protestat që tha ke marë pjesë, qëfar lojë kanë qenë aso kohë, kanë qenë studentora? Jo, policia sarbe ka vra një djalin i ri, në Sanxhak. Shqiptar? Po. E ka vra një djalin i ri atje dhe jam që për para krejtve më ka thirë prezidenti atëhere cili nuk është Mësudin Kurçevic, më ka thirë në komunë. Më ka tha, unë e di qëfar guzimin e kiti, nëse guzon në mu që studentore, studentat në fakultet kunder policisë, jam me ty. Edhe kena, unë e kam organizuat protestën, kena folë kunder policisë serbe, Ska shkuas 5-6 muj, prezidenti e Tutinit e kanë mytë. Në është asë veç u kome mu, edhe më ka thirë mu në komunë, mu folë, e kanë mytë. Kërkush hala zdi qëfar arsye. Mune jam 100% sigurës që Serbia ka mytë. Se edhe i e ka flasë, po s'ka folë syune,
Po e ka pranu që është shqiptar. Me se ne edhe unë e kam pas problemat me gjukatën e Serbis, se kam që krejt studentat në konë, cilin janë ko edhe bëshnjakt. Edhe ne kam pas një vit dhe gjys nga ti problem me gjukatën e Serbis. Me se ne e kam vendos që janë pa faj shumë. Po gjithë kur kam dalë në seancën, në gjukatë, su më ka vetë pse ki bo protestat kunder policisë serbe, po pse po postën foton në Facebook për Zahir Pajezitin, për Adam Jeshari, për Agim Ramadan. Edhe që ka qenë përgjigja jote, ka që kësaj? Une kam tha që une smuj mu posto fotot prej Drazhës Mihajlovicit, aser ka Arkanit, po postoj fotot prej herojt e mi. Edhe masë ne kam pa ata që dikush prej Serbi ka tha mu arestu edhe mu qitë në gjukat, edhe kam dalë pa fajsh. Ke dalë pa fajsh, me po tha që ka zxat një vit e gjys procedura me gjukatën. Kjo ko, a ka qenë kushtimesht me qujtë maltretem, ose qështë kanë trajtu gjatë këti procesi? A ke pas ndo një presion ose dishkat në gjashme? Je, ja, s'kam pas kur gjo, veç normal që kur t'i shkoj gjdo 15 ditë në gjukatë, mu dha intervistat, mu fol, pse kam qu në studentat tash e Beogradit të fakulteti, pse kam qu kunder shtetit Serbis. Pa ka e problem është gjdo 15 dit me thirë gjukata, mu dalë në gjukat, mu fol. Po, Amin, e përmand e herojnë që i ke postu faktikisht edhe në rjetet e tua sociale, gjithë që je për ndjek për këtë fakt, po të regona se ti thu shpesh që Adem Jashari është herojët më i fuqishëm që e ke. Po, ma Skënderbeu Adem Jashari është heroj ma i madhë, edhe amanetin cilin e ka marrë në vetëm është amaneti Adem Jasharit. Mu bashku apet Shqipni etnike, mu bashku Sanxhaku bashkë me Kosovë dhe mu bashku Sanxhaku bashkë me Shqipni. E diçka një detaj interesant për ty, është që edhe zinxhirin e mbajnë gjatë kohës me Shqiponjën. Po. Edhe kamera le ta fokusoj, zinxhirin e Aminës është durat, apo se ke marrë? Durata prej vllavit është. Prej vllavit. Më ka blej vllavi edhe që gati 8 vjetë jam tu ma edhe gjdo provime kam kry me Shqiponin në qafë. E pas ke muzfati Shqiponin? Po. E Lusë Regjine, pa të më para prakesh edhe një fotografi të andër me ples. Po. Edhe më bas flamuri komtar, kështu që ta shumë edhe njërë bashkë edhe komentona pak, të rëgona se që ka qenë ai momenti shkrepjes së fotografisë. Fotografi patriotike, shumë shpash prej teje, kemi këtë fotografin këton. Po. Këtë anën patriotike nuk e zitona as pak me shfash në përjetët sociali, Amin? Që të foto kam bo në shpitame. Pëse në shpitame kam krejt fotografime Shqipnisë e flamurit dhe që tu kam bo foton. E kam gjitë plisin e bardhë mas 2 vjetë. Do të të ke qenë 17 vjaqë, kur ke fillu me mbajt plisin? Kur kam fillu me mbajt plisin, kam pas 17 vjetë. E ke mbajt gjatë tërkohës, apo ka qenë veç kështu në bazë gjatë ditën, në do një moment caktum? Në shpi veç. Veç në shpi. Se kam në fakultetit, kam pak edhin pak problem, po. Nuk ka qenë që është doash me mbajt pa qeter. Kam pas shumë problemat edhe masënej. Mu mbajt plisin në fakultet është pak problem. A, po flasim për rezikun që ka arë aso kohë? Po, po. Për shambull, e kam tha për Shamsudin Kuçaj që kam mytë polici. Sigurt, shteti serbe kam mytë. Se halas, mas një përgjish për gjukatës ka që shka vdekaj. A interesu për këtë rast, pas e ke pas edhe me këto afer, ke interesu edhe tutje për këtë rastin, e surin e ti? Unë isha interesume, po në shtetin serbe së mundesh mu punu, se shumë e ka udbashet. Ndodhi që ka ndodhi Amin, të për të mirë në erë dhe pasaj në Kosovë, kështu që me vazhdu këtë pjesën tjetër tjetës, kjo ardhë nuse pikrisht në Drenicë. Apo nga të regojnë se kur nëse në ato shkëndijat e tua dashuris me një djallë prej Drenicës, edhe që shka e cëkrit historia jo të dashuris, me në ardhë nuse të manë këtu në bandin ma patriotik që e keme. O në gjithë kam pas dëshirë mu jetu në Kosovë, se qështu e kam pas në zemre. Edhe në 2018, kër ka martë, herë një pare i mu vizetu prekazin. Në atë vend, kam taku edhe buri.
Edhe qysh ndodhi takimi juaj? Ka qenë i rastëshëm apo keni qenë me grupe? Qysh ka ndodhur? Me shokun, një shok cilin kena pas bashk. Në ka taku dhe kena nisë. Edhe do të thot prej moshës 18 vjeçare ty të ka tërheq drenisa pastaj apo? Jo, moshën 22 vjeçare. Në rregull. Edhe a ka ardhur ai pastaj në Serbi te ti? Ti ke ardhur këtu për takimet, a ka qenë vështirë me zhvillu takimet? Jo, s'u ka vështirë se unë isha kam ardhur shumë shpesh në Kosovë, edhe ai më së ka ardhur në familje, taku me familjen tëme edhe mu dha fjalë. E keni bërë sipas traditave do të tërë ceremoninë. Po. Qysh është zhvilluar me tradita tamam kështu popullore, me shku me marr fjalën ai tregon pak qysh ka edhe procedura? Po veç burri u shku te familja jeme. Mu kallzu babes që kena nisë, me lidhje me që i menoj serios me mua. Baba ka pranu se ai ka ditë që unë gjithë kam pas qef muar në Kosovë. Qysh ka bo për vetën, fakt? Sa e romantik djem shqiptar? Me qka ta mur zamrën ty, Dreni Soako? Me pastërti, me zamrën e pastër. Okej. Aja është. Aja përshtohet mirë kështu nuse Drenisa? Keni jo ardhë me doasëm me kështu taman? Aja martu me doasëm po, në Kosovë? Po, me doasëm jam martu. Krejt normal si në Sanxhak e njëjtë. Është edhe doasëmat, edhe kur, per fjalë, kur vi burin në shtëpi e nusës, mu vetë babën në njëjtë se në tjenë, si në Kosovë, si në Sanxhak. Edhe që shka reagu për historinë të ajnë, në fakt, bashkëshorti, kur i ketë regu që a ka përjetu me emocionin njëjtë si te për preardhjen të ajnë edhe këto detajet e tjera tjetës të ajnë? Po, ai në fillim s'ka besu. Masën e kam që do fotot cilën kam bo për kompë edhe që kam dalë në për intervistat. Masën e u ko e gëzu shumë se ka taku një shqiptare e Sanxhakut, cila është të luftu për kombin shqiptar atje në Serbi. Normal si çdo burr kur e ka gruën të luftojë për të krenar, çështu edhe burrja. Gjithsesi, Amine përmendte problemet e Sanxhakut. Qysh po i shaj gjendjen atje tash ti të shqiptarëve dhe problemet që jetojnë edhe tash që i përjetojnë shqiptarët atje? Shqiptarët atje jetojnë shumë keq, se s'kan drejtas për shkollën në gjuhën shqipe, s'kan drejtas mu dekleru si shqiptartë. Se në peshter, kur kan vendos krejt banoret mu tregu që janë shqiptartë, mu dekleru në dokumentat, Aleksandar Vučić ka qu ushtrinë, mu bon ushtrime në peshter. Edhe ka tut banoret e peshterit dhe masën e s'ka pas godzim mu dekleru si shqiptartë e Sanxhakut. Ke komunikime, shkon atje shpesh tash, apo jo? Po e kam shumë shoqni atje në peshterë edhe fol, me telefon flasum. E kam 2-3 shok atje cilin janë të mësu tash gjyhën shqipe, prej gjyshet e vetë. Po shumë vështirësht, kur s'ki drejt mu shkollu në gjyhën tone, kur s'ki drejt mu deklaru si shqiptar, kur Serbia është u qurë dëqnje, pak problem u potim me të shtinë burg, është shumë vështirë. Shumë vështirë. Po e shojmë këto me presidentin Mejta një fotografi të endën, edhe më herë të tha që e donë shumë bashkimin kombëtar. Po. Foto u kohë para 4 vjetë, kur mas 7-8 vjetë, dikush prej Sanxhaku ka ardhë në Shqipni. Okej. Ko e thirë prej zotri Ilir Mejta, dhe faleminderi shumë zotri Ilir Mejta se e ka vlerësu punën teme cilë janë të bo për kom në Sanxhak edhe e ka vlerësu mu si grujen cila është të bo punët për kom. Edhe cilat janë planet? Planet e tua ka është angazhimi tënd për komben, ato pika që e duke i ndjek edhe që ja ka vendos vetës si target kështu me i plëcu? Kam vendos mu bon një manifestim në Sanxhak, valet e Shqipërisë etnike, prej Malzi, Kosovë, Macedoni, edhe prej Sanxhakut. Ato e kam tash në plan, po duft mu bashkuna, mund gjithë najkuna cilin është gati më paguat senet, se as banoret e Sanxhakut s'kan shumë mu dha për atë manifestim. Kena nevoj për naj donacionin, tash,
kush ka qef me në animu, mui mu kontaktu mu në Facebook, edhe flas. Gjithsesi, edhe po e bëjmë një thirrje publike, në fakt, që me aranzhuar një organizim gjigant kështu të madh atje dhe mu të dëgjoj muzika jonë tradicionale, popullore. Po, Amin, e thamë edhe më herët që ka pas shumë zhvillime, sidomos në këtë kohën e fundit, e kemi parasysh diferencën politike mes dy vendeve, Kosovës edhe Serbisë. Qysh po të bërë mundi ty kjo pjesa, ndoshta edhe mundohet ajo që tash fundi ndalesat e targave, pastaj edhe vendosja policisë serbe në kufirin afër Kosovës, të regona qysh reagime të karshi këtyre zhvillimeve? Kosova ka bon punë e madhe dhe punë e mirë. Unë jam ko e gëzu shumë kur kanal Republika e Kosovës të orgjet të Serbisë. Se kena këthy e njëjtë senet cilin e kam bon ata neve. Se me këtë targat e RKS nuk më nesh muhin heq në Serbi. Edhe më ka pelqy aja vendime në qeveris kurtit cila ka bo kunder Serbis. Tash këqyrum që ka po bëhet. Këqyrum që ka po bëhet. Që ta dy shteta. Për fond, Amin, me një pytje kështu me mbyllë na, që kemi do gju që i ke për dore të shkojnë shumë gatime tradicionale, apo jo? Për mantijat, je shumë e zonja. Mantija di më përgradit di krejtë senet e kuzhinës më përgradit. Edhe me na prit një ditë shpete te, me na përgradit ushqem drek. Ska problem. Gjëstafit. Po, ska problem. Amin, faleminderit shumë për kohën tënde, që ndoave për shikuesit e kanalit 10, por shpresoj që sa do pak kemi ndoat profilin tënd, edhe shikuesi janë ndoat kënaqur. Faleminderit ty shumë. Faleminderit juve për thirrje.